Serbia filloi sot zyrtarisht bisedimet për antarësim me Bashkimin Evropian, një proces që u hap në radhë parë si rezultati i bisedimeve të saj me Kosovën. Udhëzit e lartë të Bashkimit Evropian dhe Serbisë cilësuan këtë një ngjarje me rëndësi historike, ndonë se procesi i bisedimeve pritet të zgjasë disa vjet me radhë. Ministri i jashtëm grek Evangelos Venizelos, vendi i cili drejton Bashkimin Evropian, tha se në këtë proces vend postashëm do të ketë angazhimin e Serbisë për përmirësimin e dukshëm dhe të qëndrueshëm të marrëdhënieve me Kosovën, që duhet të çojë në normalizimin gjithëpërfshirës. This process shall ensure that both. Ky proces duhet të sigurojë që të dyja palët do të vazhdojnë në rrugët e tyre evropiane duke shmangur mundësinë që të bllokojnë njëra tjetrën në këto përpjekje, tha ministri grek. Komisionari për zgjerim i Bashkimit Evropian Stefan Fylle tha se kjo gjithsesi është një ditë historike për Serbinë që ka hapur një fazë thelbësore të marrëdhënieve të saj me Bashkimin Evropian. Key to this was determination of the Serbian authorities. Qëllësi ishte në vendosmërinë e autoriteteve serbe për të përmbushur reformat dhe përpjekjet e guximshme të pashëmbullta në muajt e fundit drejt normalizimit të marrëdhënieve me Kosovën, tha zoti Fylle. Kryeministri serb Ivica Dačić e vlerësoi ditën e sotme si ngjarjen më të rëndësishme për Serbinë pas luftës së dytë botërore. Ovaj događaj u strateškom smislu određuje dalji put sud Serbisë. Kjo ngjarje në pikpamje strategjike përcakton rrugën e mbetjes të Serbisë, të vlerave që ajo synon dhe cilësinë e shoqërisë për cilën angazhohet kryeministri serb, i cili edhe më herët ka vlerësuar se procesi do të jetë i vështirë dhe përgjati, Serbia mund të përballet me kushte të reja që kanë të bëjnë me Kosovën. Para se të nisej për në Bruksel, ai tha se negociatat me Bashkimin Evropian nuk po nisin pse Serbia ka bërë reforma të mëdha, por për shkak të përparimeve kundrual marrëdhënieve me Kosovën. Raportuesi i Parlamentit Evropian për Kosovën Ulrike Lunaçek tha sot në Prishtinë ndërkaq se fillimi i negociatave të Serbisë me Bashkimin Evropian është lajm i mirë edhe për Kosovën. I know there's lots of criticism about the dialogue also in your country here. E di që ka shumë kritika për bisedimet edhe këtu dhe ndjenjë se nuk po merrni as sa Serbia, por mendoj se ju po fitoni mjaft, po fitoni me sirrësh të ndryshimin e mendjen e njerëzve në Bashkimin Evropian për Kosovën, tha zonja Lunaçek, duke nënvizuar se procesi i zgjerimit të Bashkimit Evropian nuk është rrugë lehtë. Bisedimet i mundësuan Kosovës ndërkaq të fillojnë negociatat për stabilizim asocimi me Bashkimin Evropian, një arritur që për shumë vëzhgues është e pamjaftueshme. Kosova është prapa të gjitha vendeve të Evropës Jugulindore në procesit integruese dhe shteti vetëm, qytetarët e cilit nuk mund të udhëtojnë pa vizë në vendet e Bashkimit Evropian. Kosova mori udhërfyesin për liberalizimin e vizave në qershor të vitit 2012, por duket se ende është larg këtij procesi. Eurodeputetja Lunaçek tha sot në Prishtinë se kjo nuk do të ndodhë gjatë këtij viti, ndërsa askush nuk mund të thotë saktësisht se edhe sa vjet duhet pritur për këtë proces. Për Zyrtarinë e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.